Kishte pirë ujë përpara se të këndonte dhe e kishte pak fytyn e tharit. Po është e vogël dhe ne ja kuptojmë dhe ja tolerojmë të gjitha. Pastaj sa komente pozitive ka këtu për ty moj Kanita, shiko ç'bëhet këtu, shiko ç'bëhet në Facebook. Se ti duhet të jesh shumë e azhuruar me Facebookun. Moj, kush ta menaxhon ti faqen e Facebookut? Sa ty bëhet nami me përshtypje? Faqen time të Facebookut e menaxhon motra ime, që është 14 vjeçë dhe e përshëndet shumë dhe quhet Marigona. Po, specialistët e Facebookut janë gjithmonë 14 vjeçarët. Shikoni ç'bëhet këtu, s'mbarojnë, nuk mbarojnë komentet për një status që është vendosur nga administratorët e faqes. Janë rreth 400 komente, edhe doni apo s'doni janë të gjitha pozitive. Janë të gjitha pozitive. S'para ka vërejtje këtu. Madje administratorët e ato vërejtjet mos ti hiqni, ti lini këtu që të jemi transparente dhe ti mirpresim me të shikojmë, të përmirësojmë ndonjë gjë. Pandi fleti fundit, të dëgjojmë tunën. Kanita. Me një pjekuri në performancën e saj nga java në javë, ajo që më pëlqen rreth Kanitës është se për moshën që ka, gjithmonë mundohet që ta realizoj interpretimin e saj në një perfekcionizëm, gjë që është shumë e rëndësishme. Edhe nëse nuk është e sigurt 100% interpretimin e saj, ajo gjithmonë mundohet, mos them ta mbuloj, megjithatë ta përmbush sa më shumë me emocion, të jep emocion në maksimum edhe normal. Këto të dyja të ndërthurura së bashku mendoj që e sjellin Kanitën gjithmonë më ndryshe, prandaj publiku shqiptar mendoj që duhet ta mbështesë deri në fund edhe t'ia jap votën edhe këtë javë. Soni, e shoh Kanitën paksa të mërzitur, zemër mos u mërzit, se e pashëm për një fytyrë kështu, nuk e erdhi mirë, si duket pretendonte akoma dhe më shumë nga vetja. Ajo tharja e fytit krijohet nga emocionet. Dhe ti mos u mërzi, sepse ti e kape vete në rrugës, i mblodhet të gjitha energjit e tua për ta realizuar materialin deri në fund me dinamik, me bukuri, dhe ajo nota akute ishe ka që bukur dhe ka që mbështetur, sa që ishte kulmi i performancës të ndë sot. Alban. Do të thënë që nuk është që ishte një nga performancët më të mirat Kanitës sot, fatkeqësisht. Po kjo nuk zbe asgjë, sepse ajo e ka bërë herë tjera dhe ne e dim të gjithë vlerën, vokalin, aftësin dhe talentin e saj. Pa dhe disa probleme, kuptohet që ishte emocionuar dhe mund të them që ndoshta duke qenë se është një vajzë me këmbë në tokë, Kanita, pa dhe pak probleme me lartësit, me siguri nuk është ndjerë shumë komode aty, sepse nuk ka pas as vend që të mbështetet dhe është e vështirë të këndosh këngë me një teknik që kërkon një teknik shumë të madhe dhe një vokal shumë të fuqishëm. Po soni të dëgjojmë? Jo, në fakt kur filloi të këndonte Kanita, pashë ishte paksa poshtë me tonalitetin dhe thashë mos sajnat, do më duhet
t'jam vënë duke, kur e pasha të gëlltitjen në fyt, janë nga emocione shpesh herë të thajt, ka që keq fyti, dhe pasaj thash, nuk do e vë fare në duke. Tuna? Unë e thash, atë që kisha për kanitën edhe mbetem që ta supportoj deri në fund, sepse mendoj që kjo vajzë duhet të shkojë deri në fund. Flet tani Pandi, mentori kategorisë. Më pëlqeu përsaktimi i Albanit, që tha është një vajzë me këmbë në tokë, është për t'u admiruar sensi i profesionalizmit që ka një vajzë e vogël sa Kanita, në moshën që ka Kanita. Është për t'u admiruar për seriozitetin, për mënyrën se si punon, për përkushtimin. Ma tje një ditë, po më vriste ndërgjegja se isha në makinë me të. Alketa tha që është e tërhequr nga Tirana. I thash, kjo është rruga e Durrësit, ky është restorant Piazza me radhë. Nuk ishte parë asgjë nga këto kanita e vogël gjatë këtyre muajve që ka qenë këtu në Tiranë. Votoni X hapstir kanita, nëse doni që kanita sonte të mos shkojë në showdown edhe për më tepër të kalojë në sfidë. Votojeni të gjithë ju fansat e saj.